Pace dhe siguri në bot. Barack Obama ka përsëritur në Berlin impenjimin e tij për çarmatimin. Ky ka qenë dhe thelbi i fjalës së tij të mbajtur para portës së Brandenburgut, një vend simbol ku më parë ka folur edhe Ronald Reagan në 1987 dhe John Kennedy në 1963-in. Pikërisht ku shqiptoi frazën e famshme: "Unë jam një berlinez", dhe që është rikujtuar nga presidenti amerikan. Para një turme prej mira personash, Obama i ka drejtuar apelin e tij Rusisë. Kam vendosur se ne mund të garantojmë sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe nëse reduktojmë armatimet tona bërthamore. Dëshiroj të jemi në negociata me Rusinë për të tejkaluar pozicionet e luftës së ftohtë, për sa i përket programit bërthamor. Por reagimi homologut rus Putin ka qenë i menjëhershëm. Nuk mund të lejojnë që të dhunohet ekuilibri i sistemit të strategjisë sonë bërthamore, përgjigjet Moska zyrtare. Më pas familja Obama, zonja e parë Michelle Obama, së bashku me dy vajzat, kanë kryer homazhe dhe kanë vendosur lule në memorialin e Holokaustit.